A i ndërvit e shkëlqen në skenatem dha botrore, tashmë po e realizon edhe një ndër tjetër, të sjell në Prishtin emra të mdhenjë të muzikës operistike. Në emocion e foli para gazetarve në prani të miqve artist me të cilët sonte e nisë rrugtimin e edicionit të tretë të festivalit që mban emrin e tij, Ram Lahaj. Mbas realizimit të ëndrrës tamë të madhe për të performuar në teatrot më të mëdhej, aktiviteti i Prishtinës është kthyer në një motivacion për të vazhduar përpara. I pari i kryeqytetit për Parim Rama tha se Lahaj po krijon ura lidhse mes artistëve të mrekullueshëm vendor dhe atyre ndërkombëtar. Do të vazhdojmë që të ta përkrojmë këtë event, ta përkrojmë, po them, për arsye se na bën krenar, për arsye se krijon platformë fenomenale për rinin tonë. Artistë të mëdhenjë të muzikës operistike, tenori Alessandro Safina, baritoni Massimo Cavaletti, sopranoja Julia Sulejmanova, janë disa prej emrave që i bashkohen sonte Ram Lahajt në natën hapse në ndirigjimin e Pier Giorgio Morandit, shoqëruar nga Filarmonia e Kosovës në orën 20:30. Jam i entuziazmuar me bashkëpunimin, punën e dëshirën për të bërë diçka të bukur bashkë. Uroj që sonte të tregojmë rezultatin e gjithë asaj pune që kemi bërë. Në kuadër të festivalit do të mbahen edhe masterklase me talent të rinë e në 5 mbrëmje muzikore, tenori i skenave botrore Ram Lahaj me miq sjell magjinë operistike në Kosovë.